A dhe qka dështë me, me dvejtëm? Por dhe kjo bori, to bonë më bërë mas dreke, ma gjëte i sabegje, ma bonë një pyjtje, thashe dhe staj mas dresit, plus Ramazan, thashe jam lodhë, dhe ne ma vonë, thashe, më zatën, thashe, sot jeni iftar të une, dhe e kena, thashe, misafir edhe një hoqë, thashe, dhe ti me mu je bashkë sot, në kona kënë tonë, thashe, ati hoqë, s'kina me halon në qafat pyjtje, ma bonë një pyjtje e më parësit. Tha, ojo, thane në Ramazan, tha, më ndohme ma gjërë, elona bukën, elona ujen, më ndohme më smekshin haram, në gjami i tharin, në gojmë des, të ravi i farmi, tha, këtë më ndohme me bo mirë, me jo një mund njerëzve, apa e qenë në qesën, zemrë, këtë, a vë dhe shënë të nalonë, thara, ato të shqitë për neve, tha, do me diu, me do atë, do këtë, tha, si mja po këse pune, tha, ma beti i gjatë, tha, shtrako se e kina një ojë, ma të rita, janë pak ma, ma shumë energji, kanë ma aktiv janë se na, kështu që qatë gjevapin, ti ka me të mitë me adhona ti. Realisht në kanë lodhë shumë, edhe ndjem keq ardhje që në momentet saktuara, ndodhë që të na zhvendosin nga adhurimi dhe nga sinimi që ka çdo njeri nga ne. Ose më mirë thamë, mos me në lanë rahat me Allahun edhe me sinimin për të qenë ma afër krijuesit tonë brenda këti muajt Ramazanit. Puna e etiketimeve, puna e ofendimeve që ndodhë, nuk është diçka e re në veçanti për besimtarët, po që se i kthehemi fjalëve të Allahut dhe Dhul Gjelal, do të shohim se Allahu në Kur'an i drejtohet të dërguarit të tij, pejgamberit alayhi salam, që të jetë i durueshëm përballë ofendimeve, përballë etiketimeve, ashtu siç kanë qenë të durueshëm edhe pejgamberët para Muhamedit alayhi salam. Kjo më mirë na e qartëson se kjo nuk është diçka e re, po ka qenë qysh nga krijimi i njeriu të parë. Dhe do të vazhdoj. Por ama e keqja e etiketimeve dhe e ofendimeve në kohën që jemi duke jetu është më e madhe për shkakun se mundësit që ju ofrojnë njerëzve të cilët nuk ja kanë frikën Allahut dhe lëshojnë ofendimin dhe besimtarëve dhe muslimanëve është punë e rrjeteve sociale. Kjo është shumë e rrezikshme. Po çfarë do të thonë? Xhamati on mos mërzitet pse ofendojnë ato. S'do të thonë se janë çik këto, se kur e kanë ofenduar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, përkundër neve mos bëhet mohabet. Do të thonë i dashur i hoç, besimtarët duhet të jenë krenar në këtë drejtim sepse janë duke përjetuar të njëjtën gjë që i ka ndodhur krijesës më të dashur të Allahut Dhul Gjelal. Nëse dikush të ofendon ose nëse dikush të etiketon, kjo nuk nënkupton se ti je poshtë, përkundrazi, ata merren me besimtarët, me muslimanët sepse ju dhembat atyre. E vërteta që është jashtë rrjeteve sociale. Prandaj në të kaluarën ne e kemi dëgjuar një thënje nga të parë tanë që në e tërheqë një në vërejtjen të kemi kujdes nga një kategori e njerëzve. Kush ishin ata? I paraqitin si njerëz shumë të rrezikshëm, shumë të dëmshëm. E ruaju nga njeriu i cili e gjuan gurin, por e mshedonat. Faktikisht dyftyrshat, munafikët, të cilët nuk janë bura të dalën në balë dhe të thojnë ato që ju dhemë atyre. Ndërsa sot, me mundësi që në i ofrojnë rjetet sociale, nuk ka nevoj me mshedorën, mjafton me hap një profil të rejshëm dhe me shpre gjith atë mlefin që e ka akumulu, për këtë mlef nuk e ka akumulu se ti si besimtar, si muslimani ke bërë dëmë. Thjesht ati i pengon suksesi itë, thjesht ati i pengon qetësia jote që ti e përjeton në familjen tënde, kënaqësia që ti e përjeton në shoqërinë tënde, dhe ai e ka akumuluar energjinë negative brenda unit të tij, dhe tani çfarë do të bëj?
do të hap një profil të rrejshëm, me një emër të rrejshëm, dhe e din se vështirë është të gjindet ai person, dhe do të thotë fjalë që ti do të habitesh që nuk kanë të bëjnë as pak me ti. Ti nuk e dëgjoj kur diçka të tillë për veten tënde, por edhe nga njerëzit përreth, ndërsa ngjitet sociale do të thuash, edhe kjo do të ndodhë. Dhe kjo do të jetë shokuese për të gjithë ne. Shiko, nuk mund të themi se nuk ndikohemi. Nëse jemi njerëz, kemi familje, kemi fëmijë. Është mërzita e barzët. E vërtetë. Barzët ishtë bërë, si të e në tokë të në. Në veç ati për hoxhëllarët hoqë. Në veç ati për hoxhëllarët të cilët, ne, elhamdulillah, kemi përfitu, përfiton rinia, përfitojnë njerëzit me punët e tyre, me ligjeratat e tyre, me shkrimet e tyre, dhe tani, atyre ju dhem pikrisht përfitimi dhe do të thonë fjalë nga më të rëndët. Identik, valla, kështu ka qenë edhe me të dashurin tonë pejgamberin alayhiselam. Andaj, nuk do të gjej besimtari në jetën e ti mbështetje më të mirë për ti te i kaluar dhe gjitha këto se sa pejgamberin alayhiselam. A i, i dashur i Allahut, askën nuk e lëndoj. Askujt keq nuk i bëri. Askën nuk e mërziti. Por ama atë shumë e mërziti. Atë shumë e ofenduan. Atë shumë e lodhën. Për atë thanë fjalë shumë të rënda që, wallahi, nëse në ëndër ne ofendimit që ja bënë pejgamberit Allahut do t'i përjetonin dhe do t'i shihnin, gjendja jonë brenda asaj dite do të kishte qenë rënduar. Atë nuk e thirin edhe në emër, por e thirin me etiketonin me ofendimet nga më të ulta, duke i thënë magjistar, i thënë i çmendur. E akuzuan se nuk do të lënë njerëz që do të trashëgojë ai, që do ta trashëgojnë atë. Steril, thënë. Po, shkuan deri në atë pikë, sa që e prekën edhe në familje, vëlla. Thanë që gruaja e ka tradhtuar. Kënd, krijesën më dashur të Allahut dhul xhelal, nëse këto gjëra i tanë për Muhammed Mustafa, pse duhet të ndikojmi dhe të mërzitemi ne, pse dikush mund të thotë diçka, për ne që realisht, ne nuk kemi të bëjmë atë çfarë lexojmë, ose hoxhallarët, ose besimtarët e mirë, kur lexojmë se flasin, ose shkruajnë, ose komentojnë, kur ne i dim se ata janë të pastërt, ne nuk duhet të mërzitemi. Por, këtu vetë vetiu mund të themi se nuk në mërzit ajo që farthuhet, sepse ne i njohim, por në mërzit se këto etiketime ose këto ofendime mund të jenë arsye, mund të jenë shkak blokimit të suksesit të njerëzive të caktuar në rrugën e tyre. Wallahi jo, për kundrazi. Thot Ibn Qayyim al-Jauzi, kur ka folë për hoxhën e ti, Shehul Islam Ibn Taymije, diçka shumë të bukur, kur kanë qenë në pyetje ofendimet dhe etiketimet. Çfarë thot? Nuk e di Allahu dhul gjelal suksesin Shehul Islamit aja ka dhanë nga dija e madhe, nga sinceriteti i madhë që ka pas, apo nga numri i madh i armiqve që ka pas. Për shkakun se armiqet aq shumë kanë folë për të, aq shumë e kanë ofenduar të, aq fjalë të rënda kanë thënë për të, sa që ne kemi një rregull që e dimë në Islam dhe me këtë rregull duhet të jetojmë gjatë gjithë jetës tonë. Cili është momentin kur njerëzit flasin pas shpine, momentin kur njerëzit thonë gjëra që realisht janë të pavërteta. Çfarë shërbimi i bëjnë këti? Bëjnë pastrimin e mëkateve, ja marrin të ligat, ja marrin gjunahet. Dhe tani, Ibn Qayyim thot, apo nga numri i madh i armiqve, që kanë thënë fjalë të rënda për të, e që realisht kjo ka ndikuar që me pastru nga mëkatet, në momentin kër njeri është i pasur nga mëkatet, që fa ndodhë me të? Allahu dhul gjelal e lartëson atë. Kur Allahu dëshiron të lartësoj dikët.
a ka pengesë, a ka mundësi njëri të del në rrugë dhe t'ja ndaloj rrugën për të suksesi, ose për të arritë në synimet dhe në qëllimet që i ka. Etiketimet dhe lufta që bënin me kasin dhe të dërguarit të Allahot, a ishin shkak dhe arsye për me ndalu qëllimet dhe synimet që i kishtë i dërguarit Allahot? Pa dishim që jo. Wallahi, sa do që të mundohen të etiketojnë, ose të paraqesin islamin, ose ata që thrasin në islam, ose besimtarët të ligë, njërës të pamoralshëm, njërës interesgjios, gjëra që lezojmë për ditëshmëri, wallahi, Allahu Dhul Gjelal, nëse të dëshiron që t'jep sukses, suksesi ka për 100%. Nëse të dëshiron Allahu me ingrit, Allahu ka për t'ingrit, dhe derti jonë, Allah, gajlja jonë, i dashur i hoq, unë mendoj që nuk duhet të jetë kjo pjesë, nga se neve një gjë duhet në mërzit në këtë fakt. Etiketimet, ofendimet, që dëgjojmë në programet të ndryshme, në debatet të ndryshme, apo në rrjetet sociale, e vetëmja gjë që duhet në mërzit është se këto në japin të kuptojmë një realitet, se kauza e përbashkët e cila duhet të jetë e gjithë neve si njerëz të ndërgjegjës së shëndosh për t'ju ofruar një jetë më të mirë të rrive ta ose për t'investuar në një kauzë të përbashkët për një vend më të mirë, një shoqëri më të mirë, fakti që shohim etiketime dhe ofendime tregon se është zhvendosur kjo kauzë në diçka tjetër, në një luftë që në fund të fundit kanë për të humbur ata të cilët mundohen duke i ofenduar të tjerët, duke i nënçmuar të tjerët, të ngrisin veten e tyre ose të ngrisin akuzat e tyre të cilat janë të interesave të kësaj bote. Në fund kësaj rrugë, pa asnjë dyshim, dhe ne të paktën si besimtar nuk duhet kemi frikë, do të jenë besim drejtët. Por si këshiu në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, që ne duhet të ndajme të tjerët, cila duhet jetë, në qëfar duhet të ndalemi ne, jo në atë qëfar ata thojnë për ne, jo në ata qëfar ata në etiketojnë neve, por cila do tjetë sjellja jonë, cila do tjetë mënyra e jonë, ose si do t'ju akthejmë ne, dikush mund nga të rritë, që nervozohet, që iritohet, kur sheh komente nga profilat e rreshëm, thot, t'ju abëjmë edhe ne të njëtën, të hapim edhe një, edhe ne, një profil të rreshëm dhe të mundojmë që t'ju anëzjerim pikat e dopta të atyre që flasin kundër muslimanve. A është drejt kjo? Pa dyshim që jo. A është rruga e duhur kjo? Pa dyshim që jo. A në mëson Kurani dhe suneti këtë? Pa dyshim që jo. Ne duhet të merimi me dëvërtetën dhe ne duhet të ngritim vedijen tonë dhe shoqërisë tonë atë që ka është e vërtetën. E për këtë pjesë, Allahu Gjelle Gjelalu në Kur'an në fletë më smiri. Në një vend do të shohim se Allahu Dhul Gjelal në të rejtë bëretjen dhe në thotë se mjerë për të gjitha ata të cilët përqeshin dhe ofendojnë. Dhe ne nuk guxojmë ta bëjmë të njëjtë. Pavarësisht sa të ligë mund të jenë ata, nuk është detyra jonë që ne t'ju akthejmë në të njëjtën mënyrë. Ndërsa në ajet tjetër thot krijuesi i gjithësisë, "Wa idha khatabahumul jahilun qalu salam." Kjo duhet të jetë motoja jonë. Dhe me këtë ne duhet të merremi. Kur ignorantët, kur të paditurit, kur ata që e kanë humbur rrugën, nuk e din arsyen pse janë duke jetuar, nuk kanë një synim ku duhet të shkojnë, të pastërt, ju ofendojnë, ju në të shmojnë. Thuan gjëra të pavërteta në adresën e juaj, përgjigje janë është kanë në selam, paq dhe mirëqenje, ju në të njëtën mënyrë. Dhe të gjithë ne, ose kemi dëgjuar për dikë që është etiketu dhe është ofendu, ose edhe neve në kanë dohë diçka e njëtë. Allahu Dhul Gjelal, gjithashtu në Kur'an në mëson, që
të keqe që na e bëjnë njerëzit neve. Wala tastawi al-hasana wala sayyi'a. Kur dikush na bën diçka keq, këtë keqe ne duhet ta kthejmë si musliman dhe këtë nuk duhet haruar ne. Po që se këtë e harojmë, nuk ndryshojmë as pak nga ata që na etiketojnë dhe na ofendojnë. Njëtë jemi edhe ne si ata. Dhe në punë nuk mund kemi sukses në qofë se ne mendojmë që në njëtën formë kjo akthejmë atyre. Por qëfar? Islami neve në mësonë, ati ajeti i parë, kjo akthejmë me pagë dhe selam. Ajeti tjetër, Allahu Dhul Gjelal në mësonë që të keqen të akthejmë me të mirë. Qëka ndonë? Kur të keqen ne do të akthejmë me të mirë, atëherë, Allah i dashur, njerëzit të cilët kanë folur keqë për ne, na kanë ofendu edhe nuk kanë lënë gjë pa thënë, kanë për të ardhë, për të në kërkuar halallokun, dhe kanë për të në thënë, kemi pasë mendim të keqë, e kemi thënë gjërat këshia, e kështu hoqë, besoj që juve ju kanë dodhë, mu personalisht më kanë dodhë, nga njerës të cilët, i kanë dhënë zorë, në ndonjë forë, kanë forë, pasaj kur e kanë parë se nuk ju a kemi këthirë në të njëtën mënirë ose jeta në ka sprovu që ne për kundër asaj që farë kënë bërë jemi munduar të bëjmë mirë, kjo është ajo që farë në kam suar i të rëguar i Allahot, po që se i këthehemi jetës për nga mberit a.s. Ajtë shumë e kanë ofendu se që në Medine kanë dalë njërës të cilët i kanë pritë, njërzit të cilët kanë hi për herë të parë në Medine në qitetë. Dhe ja kanë tërheqë vërejtjen, që asë mos të shojnë, asë mos dëgjojnë nga i dërguari Allah. Por ka pas njerës cilët sahabe kanë pranuar islamin vetëm nga ftyra të dërguari të Allah. Ka pas të tjerë të cilët kanë ardhe dhe kanë provoku, jo me fjarë, por djetë rasti që kanë urinu mbrenda në gjami, jo me që kanë thënë diçka paspinës e ti, e kanë provoku në sy, mirë po sielje për nga mberit Allahot. Ka qenë arsye që jo t'jep urdhën për me bërë të njëtën, ose për me ofendu, ose për me nxjerrë me dhunë jashtë. Ka shkuar në qetësi, dërguari Allahut, në rahati, i ka folë, e ka treguar të vërtetën, dhe kjo ka qenë shkak që ai me pranuar islamin. Prandaj ne duhet, si shoqëri të jemi të bindur. E para e punës më e mira do të ishte që të mos merrem jashtë pak me ta, ose mos më hije dhe me i lexuar fare ata. Por në qofë se padashin dhe njëherë në dalin fjallat e tyre, ofendimet e tyre, duhet të mbështetim nga Allah dhe Gjelal dhe të themi vetës, sonse nuk është diçka e re, kjo ka qenë edhe më herë. Pastaj, të mos mërzitemi, se këta do të shuajnë drejtën e Allah dhe kretin e fund, të jemi sigur që pikrish këto janë arsye që ne jemi në rrugën e duhur. Sepse nëse nuk do të ishim rrugën e duhur, nëse do të ishim rrugën e gabuar, ata do të kënaqeshin me rrugën tonë gabuar dhe normal nuk do të ishim kundër neve dhe nuk do të na etiketonë dhe nuk do të flisnin kundër neve. A kuptova po. Hiç mos e marrit ço, bile anitë çka thosha fot. Shtash në Ramazan, po leni me këto rrjetet sociale, leni ato grupe që jeni sa. Shtaj merre koronin do, leni telefonin merre koronin do. Knaqshëm me Kur'an, knaqshëm me ders, knaqshëm live me vlasët e tu, ajo që është fake atje online send, lene atës, s'ka herë për asaj. Qartë, këshire i ri, ama, i samita ka qenit, ma të s'ki jarë që e tim, asë musë mërzit, këshire për në tonë dhe, e zotë inshalla, në qëtë faqe barë dhe në fund të Ramazonit, edhe musë mu marë me këta gjasët majtë që foli një ngimi nga që themi nga. Zotë e razikon, andaj shumë bëftë, zha. Om, lorët, pak përshoj se në staradhije në pretë, dhe zotë i gjenë të abohë që të qëllove në konakin tonë, e valla ma kjek një gajle. Se të isha, bashkë pritisha me asë qërë. E kështu Allah xhenet, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Zotë selam. Lakin Allah na bashkon hajmë mirësi, dashur Allahu dhe xhenat, kështu siç na bashkojnë këtë konak. Allah na bashkojnë me dashurit tonë, me vëllezërit tonë që na kënaqin pas iftarit, pas taravin xhenetet e tij. Amin. Amin.